Shiqa, James Rubin, para një kohë gjatë, në një intervistë në një prej mediave të Kosovës, ka thonë që është mirë që krerët e UÇK-s të largohen nga politika së pako 5 vite. Dhe krerët e UÇK-s nuk e kanë bërë. Nuk e kanë dëgju zërin e zëdhënësit të Ozonës Albright. Prandaj ka ardhur te ky vendim. Të gjithë thonë pse është votu gjykata speciale nga Kuvendi i Kosovës, nga deputetët e Kuvendit të Kosovës. Unë mendoj që kanë bë mirë, ani pse është e keqe. Kanë bë mirë sepse duhet që njëherë për gjithmonë borra mbi kokë t'i heket atyre që kanë bërë luftën dhe të mos akuzohen për krimet që i kanë bërë. Në fakt ta nuk kanë bërë krime. Dhe vendimi i 16 shtatorit, duke pasur parasysh qëndrimin e tyre rreth 6 vjeçor në burg, i bie që ata e kanë kry burgun. Dhe është më rëndësishme që ata të fortë të mos dënohen dhe unë besoj fuqishëm që drejtësia, nëse nuk do të ketë politikë, dhe nëse vendoset me fakte, dhe mbi fakte, ata gjyqtarë në krye me Smithin Amerikan do të marrin një vendim lirues dhe që të 4 të akuzuarit, drejtuesit të UÇK-s të shpollen të pafajshëm dhe që me datën 16 shtator, duke i respektuar procedurat e burgut, ata do të nisen për Kosovë. Ka qenë e gjitha politike, asgjë s'ka pas të vërtet. Gjykata, prokurorët janë bazu në dokumente të fabrikuara në Serbi. Ka pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm të prokurorisë së gjykatës speciale me prokurorinë e Serbisë dhe ne e dim që Serbia në aktakuzat e tyre të ngryta ndaj krerëve të UÇK-s dhe ushtarëve të UÇK-s dhe njerëzve që janë marrë me politikë në Kosovë, ata e kanë bërë aktakuzat ashtu siç kanë dashur vetë, sepse kanë pas vendim edhe qëllim me qenë aktakuza që gjykata mi vlerësu si dënuese. Prandaj gjykata komplet është bazuar në dokumentacion të Serbisë, gjykata komplet është bazuar në shqiptar të ndershëm, e them në thojza, sepse ata kanë shpif kundër krerëve të UÇK-s dhe kundër UÇK-s, duke akuzuar për krime të ndryshme që kanë ndodhur në Kosovë. Dhe shqiptarët nuk kanë bërë krime në Kosovë. Luftë më të pastër, se lufta ose shqiptare nuk ka luftë në botë. Edhe me dash me bërë krime ti s'ke mujt me bërë krime, sepse s'ke pas mundësi me bërë krime. Ata njerëz që sot në Hagë janë akuzuar për shtëpinë e verdhë. Dhe ne sot e kemi ÇKUK-n që në transplant të veshkës me e bon, duhet kohë e madhe, përgatitje e madhe dhe s'ka eksperta duhur për me bon ato veprime mjekësore. Dhe këta akuzohen që kanë bon transplant veshkeve tjere, kështu që unë mendoj që çdo gjë ka qenë ndërtuar në fakte të Serbisë, të pa baza dhe ka qenë goditje për UÇK-n. Dhe në qoftë se dënohen krerët e UÇK-s në Hagë, ne themi ata janë individa, në fakt nuk janë. Ata janë vetë Kosovë. Hashim thotë që është nënshkruesi Rambujes. Hashim thotë që është nënshkruesi demilitarizimit të UÇK-s dhe raporteve me NATO-n. Hashim thotë që është nënshkruesi pavarësisë Kosovës. E ka shpall pavarësinë e Kosovës. Prandaj as në vend botë, njeriu që i bën këto veprime nuk del para gjykatës, sepse Bashkia Ndërkombëtare nuk komunikon me kriminala. NATO-ja nuk komunikon me kriminala. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Wesley Clark, James Rubin dhe të tjerë nuk kanë komunikuar me kriminala dhe nuk vazhdojnë me komuniku me kriminala nëse janë të tillë. E me shqiptarë ju dini që deri në arrestimin e zotit Toçi ka pas takime edhe në Amerikë, edhe këtu edhe të tjerë. Po ashtu, ata kanë dalë dëshmitarë në Hagë. Amerikani njëherë bëhet general dhe ai des general. Dhe aty ka dëshmuar generali i ushtrisë më të madhe në botë, edhe generali i NATO-s, Wesley Clark, ku ka dhënë dëshmi për luftën e pasur të UÇK-s dhe për Hashim Thoçin dhe bashkëluftëtarët e tij. Ajo ka qenë komplet politike. Tash kam dëgjuar që edhe prokurorët, edhe gjyqtarët janë duke dhënë raport shteteve që e financojnë atë gjykatë. Dhe ke i bën që çdo gjë është politike aty. Aty mos pakti ka drejtësi. Prandaj këtu e kam frikën që këta gjyqtarë mund të arsytojnë veten për shkak të neglizhencës së tyre dhe mbajtjes për 6 vjet njerëz po e dënu. As në Serbi nuk ka ndodhur kështu. Edhe Serbia ka dënu. Pas 6 muajve ke dal me aktakuzë të ngritur dhe e dënu. Atje 6 vjet ka vazhduar gjykimi dhe është shtyr që është shtyr dhe shqyr që nuk shtyt më shumë se 16 shtator. Prandaj çdo gjë ka qenë politike, unë kam përcjell vetë disa seanca atje në Hagë,
dikun e 6-7 ditë vetë I kam pasë se si po shkon zhvillimet e gjykimit dhe çdo gjë është politike. Është në koordinim të prokurorisë me gjykatat që nuk duhet të ndodhë. Gjykata duhet të jetë e panshme, qoftë me palën mbrojtëse, qoftë me palën akuzuese. Dhe aty nuk ka ndodhur kjo. Është paqja të vetëm, është paqja shteti I Kosovës, nuk ju ka ndihmu. Aty në njerëzve që në Hag, nuk I ka vizitu kryeministri, nuk I ka vizitu presidentja, që është dashur të ndodhë, është dashur të vizitohet. Gjithë shteti I Kroacisë ka qenë në krah të Gotovinës, të generalit e tyre çlirimtar. I gjithë aparatura shtetërore, edhe financiare, edhe logjistike, edhe krejt, ndërsa ne kemi ngecë dhe ne ende ka njerëz në Kosovë fatkeqësisht që luten në dënimin e tyre. Nuk po dënohet tash më thoçi. Le të vjen nëse ke akuzë edhe ke fakte paditën në Kosovë për gjërat çaj ka mujt me bon. Por në Hag po dënohet dhe po gjykohet ushtria qeveritare e Kosovës, letra pavarësisë Kosovës dhe vetë shteti I Kosovës. Kryeministri dhe presidentja për mendimin tim e kanë pasur si kundërshtar politik Hashim Thaçi. Dhe kjo nuk është dashur të ndodhë. Hashim Thaçi s'ka shkuar atje që ka vjedh lopë. Ka shkuar atje që I ka prirë ushtrisë qeveritare të Kosovës. Dhe po ata dhe po ushtarët e tjerë të ushtrisë qeveritare të Kosovës, nëse këtu kishin folë serbisht para studios, para televizionit tonë, por ose s'kishte ekzistuar fare asgjë. Prandaj unë mendoj që kanë gabuar shumë sepse është dashur të shkohet, ani që nuk e njohin atë gjykatë. Është dashur kryeministri I vendit të shkojë te dera e gjykatës, të merr mediat e Kosovës, të bëjë njoftimin për mediat ndërkombëtare dhe para dyerve të gjykatës speciale t'ju thot botës. Unë jam kryeministri I vendit. Unë jam në mbështetje të krerëve të UÇK-s. Nuk e njoh këtë gjykatë dhe nuk hyj brenda në këtë gjykatë. Ama nga kjo derë po I bëj thirrje, bëni gjykim të drejtë dhe të panshëm, jo gjykim politik. Kjo është dashur të bëhet me pakta që ka mund me bë kryeministri I vendit. Edhe vetë kryeministri ka qenë në burg dhe din çka do të thonë burg. Burgi nuk është hotel. Në fund në ora 9 mbrëmjet mbyllet dera dhe ti mbetesh I vetëm në dhomë. As nuk ke familje, as nuk ke kurrë. Prandaj unë mendoj që ka gabu politika kosovare, nuk ka qenë në mbështetje të tyre, nuk ka dhënë parë me lobu. Me çështë gjykatë politike, është dashur të lobohet, të ndahet fonde, buxhete, të gjenden njerëz të caktuar që të lobojnë, të ndikojnë në shtete të cilat nuk e dojnë Kosovën. Dhe gjykatë është krijuar me urdhra të Rusisë dhe të Serbisë. Prandaj ne duhet ta luftojmë Rusinë e Serbinë. Dhe është dashur kryeministri të jetë në Hag, është dashur presidenti të jetë në Hag. Okej, ke kundërshtar Hashim Thaçin. Takoje Jakub Krasniqin. Një njerëz që ka qenë 10-11 vjet burg nga viti 80 dhe vitet 90. Por as kanë se kanë taku, kështu që për mua është gabim që nuk ja fal kur as Kosova, as une, as kryeministri, as presidentes, ish presidentes.